Janë popullor, këndojnë popullore dhe rrëfimin e kanë si në përralla. Këta janë më pak të çmendur, janë më të thjeshtë në rrëfim, por nuk janë edhe pa probleme. Popullorët mshefin pakëz gurin sepse çalojnë të vërtetën e tyre për njëri-tjetrin. Ata kanë fansat e tyre që janë ndryshe nga të tjerët. E ne sonte ju kemi sjellur të bashkuara si asnjëherë më parë, gjashtë bilbilat e Mushtishtit, motrat Mustafa, të cilat do të na rrëfejnë disa gjëra për njëra tjetrën. Se sa kanë qenë ato të hapura me ne, e ndjekim bashkë në vazhdim. Këndojnë që kur ekzistojnë. Janë të njohura për butësinë, zërin e ëmbël dhe aftësinë për të bërë për vete publikun. Fjala është për vajzat e Mushtishtit apo motrat Mustafa. Sahidja e Safetja janë ato që më së shumti njihen nga publiku. Pastaj Lulja, Kumria, Shkurta e Ela. Por këto nuk janë të vetmet vajza. Prindërit e tyre kanë 10 fëmijë, 8 vajza e 2 djem. A e keni menduar ndonjëherë se çfarë atmosfere ekziston mes tyre kur të gjitha bashkohen? Dashuria që nuk shteron, grindjet e vogla e deri tek inatet për të mirë. Prive në këtë ditë feste ju sjell të gjashtë motrat këngëtare në një formë që nuk i keni parë. Ato do tregojnë të fshehtat, budallalliqet dhe gjithçka tjetër që ka ruajtur afërsinë e tyre me vite e vite. Te që jam marrë dhe kemi nisë një farë muhabeti, jo po ka këta, jo në po ka këta. Ajo, Kumria kish mbledh bet, Lulës, po ndohet moti. Valla, moti ja kom mbledh bet, po njëherë për fillim motrat në të kallzojnë, ta na na kena shafërën për motrat. Ah, do me të më nisë për të madhës, kjo më nisë mas në jo me vazhdo. Ta shumë këto shka po folin, njëherë, ta na na t'ja qesëm këtyre. Kena shumë. Jena shumë mirë kuptohëm mes veti. Për më marrë këtu të unë si me të kafe që në vetë. Së është e vërtet, a bën me thonë kush është e vërtet dhe jo, kush është e vërtet. Bën me thonë që atë dhe sa është. Fjalën dhe me përjtonë e vërtet. Jo, po, fol motër. Do me thonë, ja bëj atë pritjen tamam. Normal. Se normal shkojsh në dy kjo në gjumë, kreti ban. Bukën, kafen, kreti qet. Vazhdo motër. Që t'ja lësa i të një mundë. Ne i respektojmë mysafirët kur vjen te në shtëpi i vet. Faleminderit shumë. Mu bu mu një ma rahat të shpe. Ma mirë, tash kur ta qes kafen, është ta qes të keqe, kështu e di sa që gjej. Po, po. Sa kafe, sa që kjo. Për mu një ma mirë, po. Tani edhe plus është një tjetër që neve na keni mësu që ashtu. T'ja të kujtohet unë kam kohën e ri. Qysh të kom thonë? Kujtohet shumë mirë, ti bash ty të maj men shumë. Po, mas shumë ti. Qysh? Qysh? Gjithë qysh. Kumrica, që lejke, hajde poshtë, ka shi, bimi që tu. Kjo është në vetin. Shkujta e hajde. Kjo respekt, se këto më kanë respektu, edhe tani unë e kom një vetin pak si bacë. Jo, Pak si drejtor, general, është nisë, ha? Shkujta e hajde, E që ma kanë ngu. Valla. Çka me të thonë, unë një herë jam konë shumë e vogël, nanën që kemi thirrë me çohit prej gjumit se harrojshin mu çu, shkova tri herë u lodha, dej katin e tretë zhdryj poshtë, dikur as pata tjetër zgjidhje, e mbora një pulë edhe ja shtina. Mrena, të u çun, ma të u mjek, s'matën qare, të u çun. Ajo e ka problemin kryesor me gjumë. Qysh e di unë e Lulja, me gjumë me flesh Lulja 24 orë Lulën e gjumë. kena pas, ke ma e vogla, edhe na kemi pas qef shumë e marrë në shkollë, kur shkojshim se ke e bukur, do flokë kaçurrele, do sy bukur, edhe e lotshme, o bra, hajde me mu në shkollë, jo, zvi, s'na ka ardhë. Po, bile e maj men, atë kujtohet kur dalte në dritare, e thirrshëm Lule, kur dalte këtë me po mati këtë. Non, non, që ku jam krejt bardhë. Po, atëherë që ka vetë mu limi. Po. Ka ardhë. E me kunata, që e keni raportet? Me kunata? Me kunata, mirë, jo mirë, mirë, se është mirë, po jetojmë tash veta vetë dhe diqysh raportet normal që kanë më konë shumë mirë kur jetë vetë. Larg, edhe shi është ma rrallë, ma për mallë. Po, se jam mirë, mirë shumë. Unë e di pak a shumë një farë historie të Ajvarit. Qysh u bot motrat bashkë ma sa e sa vjetë edhe për herë të parë e nisë me bo Ajvarin. Ku është Ajvari? Di me, ku është Ajvari? Ata që Qysh është ajo farë puna e Ajvarit? Ela çdo vit e ka bo ajvarin edhe sa herë vishëm, na i dhoke ka një tegëll, po diqysh si jo, U drejt me shpirt, jo, shumë me gjithë zemrën e jepte. Edhe na thirri tha doni me bo ajvar që doni, tha hajde po bom te nana dhe pe bojm, a di bëni secila për ty. Mes na nxora atë ajvarin. Veç një sen, se tash e kanë vërtetu, Florian, që Florian, që shumë i du, se sa pun ka pas, ka thënë sa ide me ditë tone, që që kaq pun ka, kur s'kisha në po. Ti për na do i ke shumë, po, edhe po na do po, po. Se tri dit me qiru speca, këtë sot veç kuq na, na dalë ke përpara. Po, e di që ti mas shumë ti ke qiru. Edhe kjo. Edhe ti e di. Jo, unë kam një Për shkak shkak se ajo është të e bo sa me një farë ironia. Të po të me thonë që këto dyja një kon zoja aty, a? Seriozisht që të po Po jo, unë s'jam kon, fatkeqësisht që s'jam kon atë ditë, po po muj me marrë me men atë ditë që Ja, kanë punu. Çka punojnë këto dyja, çfarë punë bëjnë këto dyja? Absolut publikisht e tham që s'punojnë. Të në ta din krejt shqiptaria, zemër si s'punojnë. Jo, jo. Jo, si ju jeni mësu, që me thonë si hazër, si me porosit, E po, si... qysh na, sa motra, asi na ma të mëdhajat me punu. S'ka jo, me shërby, ti... Po, po unë e shumë ti kënaqësi. keq. Ja, jo, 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 Edhe jo, unë s'kam qef ty me të shqetësu. Okej, sa do marrë një ditë, ti shërbe unë e kënaqna dhe kesh edhe fantazim do këtë valla, po. Lule, që ka të diçka interesant që mund është me kallëzu për këtë. Jo, unë, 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 a? Unë për veti, bash kështu po kënaqna ka mi kapini këtu se s'kam nevojë me fol. Po foli keq për mu. Unë veç jam të ngu, edhe po rri seri. Në let njëna tjetër, se më konë taman për me si shoqe, jo si, si motra, po si shoqe. Edhe dikush u konë ma për shembull Ela, u konë ma vezvese, mos ma vesh teshën se peqet brymin këto, se duke i majtë Me që vesh të duhet. telën, su dash me majt dur drejt. Ose gojë, po, që ku është në ndolla, Po, se a? po mi, po mi bari, unë s'jam konë kështu vezvese për Kjo teshën. dhe motra madhe, po, këtyve dyja me a vesh Po. tesha të dash me majt dur gatitu. Unë e vetëm një rast, ja kom vesh bluzën e Elës, edhe shkova me blem gjumë baba, në shkili kere. Nuk e pata tutën edhe dhimtë që më ka shkel kerri, po ja kom shky bluzën e Elës që shkëthejna në shtëpi. Qa shke me të kom për të veshtë të Ja, me të po. Me të po. E sot, a ki që probleme dhe me fmijtë tu? Jo, shumë, mos na shti me kallëzu. Kjo është një ndër motrat më e shtira. Po, është pak largohë në anën e veshtë. Për ka ona e fëmijëve, teshav, une Edhe unë kur jam konë e re një herë jam patar për Gjermanisë, vela për me një par pantolla më pëlqeshin shumë. Më nxishka mi dha, edhe ja mora. Edhe shkova motra e kishke një dyqan në ushtisht dhe shkova pi e korosi. Edhe më më gjetën ato për pegle. Tash unë prej tutës që po djegën kësaj shka ka me thonë, ajo u kallën krejt. Tej për tej i dol ajo flaka. Oj, dada, se i më the kukuila, oj zoj zemër, t'kam thuj ti. Kisha ajo ja ka djegëse, për ndryshe për mas një muje ka marrë vesh që unë jam kona ajo, të na i ka lajti. Mas një muje, vesh. Një muj se qa ditën e... Jo, me pas Se ka që shtirë? Për kështu për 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 Ajo, a? garderobe, për me të vërtet për garderob, për pastërti, për rregull në familje, për një men është një avant dorën. Do krejt gjonat më konë kështu okej, okay, nuk don atë jetën e, e, e shthurur nuk e don, po don krejt senet më konë në nivel edhe me ditë ku janë. Vlorian me punu Ela, ishim te nana në Prizren, edhe zakonisht kur po shkojnë apo mblidhëm krejt aty normal që ka mu bo tollovi se shumë vetë. Edhe thirrin telefon të jam të me dëshu që rregullon e saburi. Na u çum krejt, kur erdhe veç vetë. Pastaj po vi po duhet me fshin ta kështu duke. Po vi me shumë. Okej, atëherë. Me që kaq bisedën këtu me përfundona, vazhdona me darkën, mas nej po presim me na qitë lulja qaj. Po ku lulja i? Ani dhe lulja, unë ta mali gjygëm, ti një gjygëm, Ashtu po, sa doj, ani veç aty i ki që të në qira, pas rëzisht. Edhe, hajtë të të në i rast interesant që e kemi pas në dasma si vjetë bashkë, në i në i ndodhi kështu që ja ka vlejt. Unë e kisha me fol tash pak ma e vogël se këto pe marr fjalën si ma shpesh, po me një darsëm ishëm në strat, po më duket. Edhe tash normal që nota nuk mundet me na konvenu krejtve njëjtë, dikush not ma të ulët, dikush ma të nalë, sa fetja ka të notën ma të fundit, që është shumë zor me mri, edhe dolëm gjashtat ja nisi një kongë bajagi nalt shkojke. Edhe s'muta, se ishëm shumë sezona ngarkume, ishëm shumë të ladhne, edhe unë ja qita Safi dorën mbrapa, edhe tash kur shkoj ta ajo pjesa nalt, edhe unë u ktheva në vesh tash, hej mor Allah tu shkeft fytin. Edhe me një rast kemi kesh shumë vjet me një darsëm. Jemi konë këtu në hotel Lion. Edhe një plak, na e knojshim një kongë e martojmë vllaun tonë, diçka shumë një kongë e lezetshme. Edhe një plak ma bajke mu e tha, ish kon tu vallzu dhe më tha, që ky tha o djali jem, a din. Edhe unë ja bona, se s'mujta tu knu qysh ja bona, a din thash, që të me okej, a di shumë mirë. Edhe aja ma boni, aja plaka, këty ma boni kështu, edhe i karan men edhe u kthy. Ma boni me lek. Gjatë kohës që kënoni bashkë, cilat janë këngë që i keni ma për qefi gjashta që i kënoni kështu me, me qef edhe e dini saktësisht cila ku qysh tek shkon. Tash Ganja nuk ka, nuk di cilën kongë me. Dhe dhe këngët dhe vesin cilën këngë ka me Po kënu na do ta tash. kënojmë një kongë që i kënojmë zakonisht kur të mlidhemi bashkë. Vine vaporat moj nano, bregut detit. O dile shihni moj nana, syrt e mbretit. O dile shihni moj nana, syrt e mbretit. uroj gjithë shqiptarëve kudo që janë, lumturi, shëndet dhe paqe. Uroj gjitha të mirat për çdo familje shqiptare. Gëzuar. Faleminderit. Faleminderit juve. Gëzuar.